Lumë, a thua është dita jote e fundit në spital, do t'i bijem deri në fund, a thua dhe kësaj ditët e lodhër në orët e familjes. Nuk t'kam sharas, nuk t'kam rën kur, vetëm t'kam thënë. A i në hapsirat e largë jam unë, në jetë, në artë, vraset më të mëdhe jam fregacakat. Mjeshtëria tyre, gjojtje në gabime, dhe lëpëria. Ti mësot e duash, foklësh, ti mësot e ecësh me këmbë tua, bitë keqen, bitë mirën, me ndo me kokën të ndë, kur më së pështy në dashuria së në ple. Malkimi fisit, shkolla jota antike, të dishtë të qelësh dere në shpis, në shdo kohë, të dishtë të thuash fjallën kur tua të thënë, urejtje është me rëndë se vrasja. Me ditë me shikon nga krevati vjetër, spitalit e për i vogël, për dhimbjet e tua, për shtatë plakët e tua, për ditët për netët e tua, plët të klidhje. Spitalit e për i vogël te për spitali, në te Danubi i thella i kaltart. A thua tër jetën do të në vjerë, jo të smundje e mortaj, do të pështim gjak e vrerë. A thua të rjetën ti dezinfektojnë plaçkat, ëndrat, fjalët. A thua dhe këtë ditë do t'a kalojmë në spital. Të shikoj, në syrin tënë flaka, ejtje, qirë. Në syrin tënë asë një dredhi, asë një mëlef, pas tërtia syrin tënë nuk ka përpirë të tërë. Në fund të syrin tënë, hapë fatin tim të kopshë. A i nuk jam unë. A i nuk jetë ti, kush jam unë, kush jetë ti, syre të mbyllë dhe frangjia në kullë. Poezia me bukur ende së shkruar, as do të shkruat, përderi sa gjytësit ende jetojnë, po glushën, thëllësia të mashtronë, dhe të mlargonë nga e vërteta, dhe qdo fund është traqik. Po qka ka aty, po është në materje? Miu i bardhë, antimaterje. Do të vi koha kur do të më hapësh si një libër, të vjetë psalmash kur do të mësoj të ecësh në përplurit tim, për koha ecësh fesherë në shpinë të breshkës. A thua në usësën fjalët, këngët, në mundi, ëndra, udha, a thua dhe kjo ditë po në lëmë shpirt në të rëdhëmë, ti e më i madhë, voglush, më i forë se kjo spital, për e natë këtë ditë të asosim deri në fundë. Lumë, lumë, lumë.